Sheshi Liria nuk është I vetmi rilindur në Durrës. Prej vitesh, në afërsi të hyrjes kryesore të portit, po punohet për zbatimin e projektit Veliera. Hekur dhe beton që ngrihen mbi historinë e vetë qytetit antik. Shoqëria civile në këtë rast nuk u mjaftua me protesta, por paditi bashkinë e Durrësit në gjykat. Autoriteti vendor pranoi nga ana e tij që ta modifikonte projektin me qëllim ruajtjen e strukturave arkeologjike. Punimet për ndërtimin e sheshit Veliera filluan në shkurt të 2017-s. Sheshi vjen të jetë kantier ndërtimi, ku do të realizohet edhe montimi I tendës prej betoni që do të krijojë imazhin e Velës. Ndërkaq, rifillimi I punimeve në mars të këtij viti, pas vendimit të gjykatës, është kryer pa monitorim arkeologjik, duke sjell edhe shkatrimin e pjesëm të ndërtesës së periudhës osmane. Të njëjtin fat paton edhe zbulimet që I përkasin periudhës romake. Lidhur me vonesat e zbatimit të projektit, drejtoria e shërbimeve pranë bashkisë së Durrësit shpjegon se ato janë si pasojë e proceseve gjyqësore që kanë shoqëruar zbatimin e këtij projekti. Veliera gjithashtu ka ngushtuar rrugën që lidh bulevardin Epidam me shëtitoren Taulantia, duke synuar krijimin e hapësirave të dedikuara këmbësorëve dhe paralelisht duke thelluar problematikën e trafikut dhe parkimit të automjeteve që e vuan sot çdo drejtues automjeti. Ky sezon turistik e gjeti Durrësin më të rrëmujshëm edhe si pasojë Velierës, ku betoni masiv dhe ekuri kanë mbytur historinë mira vjeçare të qytetit. Ndërkaq, është e paqartë se kur do të përfundojnë punimet, por ajo që qytetarët durrësak pohojnë me siguri, është se në çdo rast është një projekt ku mbizotron betoni kudo gjithshëm tashmë në Durrës.